Lista Serbska e ruan ndikimin tek serbët në veri, sepse atje ka vetëm punë të ofruara nga Serbia dhe organet e saj paralele. Të gjithë ata që punojnë janë të punësuar me kontratë pune, do me thënë kontratë për angazhim të veçantë, ku në një nga pikat e kontratës është i detyruar ata të ndihmojnë popullatën në veri të Kosovës. Megjithatë, frika që bllokonte njerëzit më parë është zhdukur. Një plan ekonomik për atë pjesë të vendit është çelësi një zgjidhjeje që mund të ndërpritet politika shantazhuese e Beogradit nga qytetarëve që jetojnë në veri. Zonë që janë në mungesë të zhvillimit dhe strategjisë me fillt politike dhe ekonomike, sot duke shfrytzuar edhe situatën në arenën ndërkombëtare, po shfrytëzohet jashtëzakonisht në mënyrë të egër, të vrazhët nga strukturat e Beogradit, të cilat me mjete direkte apo indirekte, gjithmonë në rrugë ilegale, po e mbajnë, si më thonë, pezull çështjen edhe politike dhe ekonomike të rajonit. Kurse analisti çështjeve ekonomike, Zekeri Shabani, thot për A2CNN se pas vendosjes së qetësisë dhe sigurisë në veri, duhet një plan i qartë zhvillimor. Çështja e pagës nuk ka kryer punë në veri, për shkak se institucionet tona nuk ju kanë ofruar sërbëve lokal, s'po thon vende pune, por nuk kanë ofruar mundësi që ata ta financojnë veten me një alternativë tjetër krahas asaj që Beogradi ju ka ofruar. Shabani thekson se parat nuk i kanë parë si zgjidhje për stabilizimin e qytetarëve serb, por duan kontrata pune nga institucionet si arsimi, shëndetësia dhe administrata. Për një zhvillim ekonomik të shpejtë në veri, ai vlerëson se një konferencë donatorësh ka rëndësi të madhe që të realizohet. Masi veç është vu kontrolli policor, thamë atje, duhet nisë të mendoj për projekte konkrete bashkë me donator. Pse të mos bëhet një konferencë donatorëve për veriun? Një konferencë ndërkombëtare donatorëve ku të shihen kërkesat e qytetarëve atje dhe të bëhet tenkas për veriun. Veriu i Kosovës në shumë aspekte e ngjan Gjermanisë lindore, të pas luftës së dytë botërore. Në veçantë aspektin ekonomik, theksojnë ekspertët dhe analistët.